gjaj. Mirë se u gjaj. Mirë se u gjaj. Mirë se u gjaj. Faleminderit. Fitore. Faleminderit së bashku. Shumë faleminderit. Mirë se u gjaj. Mirë se u gjaj. Mirë se u gjaj, Krishtin. Mirë se u gjeta. Mirë se u gjeta. Mirë se u gjeta. Fitore. Pritje, tu jap dorën pak. Bravo. Mirë se u gjaj. Fitore. Faleminderit shumë. Edhe unë zoha këshini mirë. Faleminderit. Fitore. Shumë faleminderit. Si jeni, si shkoni? Mirë. Rrëf Samale dhe me fitore, inshallah. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Fitore. Mirë se u gjaj. Mirë se u gjaj. Mirë se u gjaj. Mirë se u gjaj. Hajde, bujrëm. Mirë se u gjaj. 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 Si jeni? Mirë se u gjaj. Si jeni? Si shkoni? Si u ecën? Ne jemi në Berat, kemi ardhur për Ta bëjmë foto. Ta bona. Ale, nostro poja. Një foto nani. Të tre, mundet me që jemi në një protoduar të Beratit. Pa tjetër. Urime dhe urime. Faleminderit shumë. Faleminderit. Si jeni? Po ti takoj mos, ti takoj pak. Ajni mirë. Faleminderit mirë. Si jeni? Është ditë jonë valla. Si jeni? Faleminderit. Si shkoni? Po mirë. Si u ecën? Do e bëjmë më mirë. Ne jemi të vendosur. Të mbështesim fuqishëm biznes të vogël. Sepse është biznesi që punëson më shumë. Dhe është biznesi i cili pasqyrohet më shpejt dhe më mirë në mirëqenien e njerëzve. Çfarë do bëjmë ne? Për biznes të vogël, ne do ulim çmimin e energjisë dhe për gjitha bizneset nga 18 në 6 lek. E kemi pas 6 të zbresim prapë. Tavanin 120.000 euro pa taksa do e ngrem në 180.000 euro. Edhe kjo është një lehtësim, një frymarrje. Taksat e bashkisë, të cilat shkojnë në absurditet, sepse, siç e dini, kanë qenë shumë më të ulta. Unë për shembull isha tek një treg tjetër dhe u mirte për pllakat jashtë, u mirte 1500 lek për metër katror, kemi patur 120 lek. Do zbres në 120 lek, ku është tokë publike, ku është trull publike. Do ta bëjmë dhe këtë. Ujin do ta përgjysmojmë tarifën e ujit. Dhe bashkia nuk do mund me ligj të vendosë më shumë se 1% të xhiros. Taksa sot shkon gjë në 8% të xhiros, 7% të xhiros dhe sillen në mënyrë absurde. Plus që do ketë lehtësira edhe ndogana. Çka do e bëj furnizimin tuaj më të lirë. Po, do se ne nuk ecim me parimin e tarifave të larta ndogana, jo ne jemi për tarifa të ulta. Ky është programi ynë. Doktor, ne kemi Partia Demokratike ka bërë një kërkesë shoqata e biznesit vogël për amnisti fiskale për bizneset e vogla sepse janë krimbur dhe gjoba të absolutisht tendencioze. 100 ditë të para do të jetë amnistia fiskale për të gjithë bizneset e vogla, por do të jetë amnistia për të gjitha gjobat. Jo vetëm për bizneset e vogël, por dhe për qytetarët. Për qytetarët, për pensionistët. Për këtë ju garantoj se ky do të me bë amnisti për trafikantët, jo nuk bëjmë ata. Ata nuk i duam, se ato parat tyre po erëzojnë ekonominë për tokë, po e kthejnë vetëm ndërtim
të cilin nuk e blejnë dot, sepse shkon çmimi sa në Myni, sa në Paris, dhe degët e tjera të ekonomisë bien. Kështu që ne japim fund kësaj situate dhe me vendosmëri të madhe. Dhe gjobat i keni të sigurta që do amnistohen. Ne themi se ju si Parti Demokratike jeni në rrugën e dur. Pse themi? Sepse me vendin e pragut të minimumit etik. Sot bizneset e vogla e të mesme xhiron e tyre e bëjnë nga pensionistët, apo kështu nuk vinë oligarkët të bëjnë. Pensionistët dhe shtresa e mesme. Minimumi etik, rritja e rrogave minimale, rritja e pensioneve, detyrimisht do të rriti dhe xhiron e këtyre bizneseve që edhe këta të rritin që kapitalet e tyre. Kjo është një premtim që ju e keni bërë. Premtim solemn. Dhe kjo do jetë, besoj unë, leva e argumentit për ta zhvilluar biznesin. Unë ju falenderoj shumë për komentin dhe për vlerësimin. Do të jetë absolutisht akti i parë. Shiko, pse dhe çdo shqiptar duhet ta kuptoj pse ne jemi kaq vendosur në atë minimum. Sepse quhet jetik. Nuk kemi quajtur ne jetik. Jetik quhet në të gjithë shkencën. Jetik quhet në shkencat në fiziologji. Jetik quhet në sociologji. Jetik quhet pra ai minimum është i domosdoshëm që një njeri të mbaj veten, të mund të mbaj veten, nuk e pasuron, nuk e lumturon, por ama e përjashton nga disa dhimbje të parësyeshme. Dhe ne do a bëjmë atë. Ai është jetik, edhe për ne është jetike që ta bëjmë atë. Shumë faleminderit dhe uroj shumë të mira. Miru pafshim dhe ju siguroj se do bëjmë gjithçka për suksesin. Ju jeni njerëz që e nxjerrni me mund të djerës, me mund të madh atë jetën. Po presim. Ai është treg privat. Patjetër. Përshëndetje. Përshëndetjet për zemërta. Faleminderit. Kam shumë kënaqësi që jam këtu. Edhe ju kam kënaqësi që jam këtu sot tek ju. Mirë se u gjeta. Mirë se u gjeta. Si je? Si shef tregun? Mirë. Rënje ke? Do ta ndryshojmë. Paketa ndryshimi Ne do ndryshojmë, të garantoj domethënë që biznesi i vogël do ketë lehtësira shumë të mëdha, sepse i meriton. Do të ulim me 3 fish çmimin e energjisë për biznesin e vogël. Do përgjysmojmë çmimin e ujit. Do të rrisim tavanin nga 100. Politikat e rikthimit të 800.000 shqiptarëve që kanë ikur. Ajo është fuqia blerëse. Bravo. Shikoni. Vetëm ajo na mungon fuqia blerëse. Mungon fuqia blerëse. Politika ndihmëse të biznesit vogël. Ne që të dyja do përqendrohemi me gjithë forcën tonë. Dhe jam shumë i vetëdijshëm për sakrificën që bëni. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit dhe mirë se erdhën. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë. Si jeni? Bravo. Edhe ju rujt Zoti, edhe ju. Edhe ju. Faleminderit. Pritje të shkojmë pak këtyre. Ti takojmë këta herë. Ku jeni? Ajni mirë. Si jeni? Si shkoni? Mirë se u gjeta. Si jeni? Alo, si shkoni? Të lodhshme e keni, por do bëjmë gjithçka për frymëmarrje më të madhe. Sepse për ne biznesi i vogël është themelor për punësimin e njerëzve. Dhe ne besojmë se duke i shpëtuar nga ngarkesa absurde fiskale, u mbeten para më shumë, e zgjerojnë më mirë biznesin dhe punësojnë dhe të tjerë dhe familjet marrin një mirëqenie më të mirë. Do ulim çmimin e energjisë me 3 herë, çmimin e ujit me 2 herë, do rrisim tavanin pa taksa nga 140.000 euro në 180.000 euro. Pra, kemi një kuadër emergjence, do falim të gjitha gjobat mbi ju. Ata që kanë vendosur gjoba mbi ju, ata do ikin drejt shkurës
sepse ju keni qëndruar me heroizëm ndaj këtij regjimi që ka menduar vetëm se si t'i rëndoj me taksa biznesin e vogël në interes të oligarkëve. Prandaj dhe kjo merr fund. Çdo gjob e vendosur mbi biznesin e vogël do të amnistohet. Çdo gjob mbi qytetarët do të amnistohet. Sukses. Mirupafshim. Pritet të takoj pak këtë mikun këtu. Si të kam, si jeti, a je mirë, Mirë, faleminderit. si shkon, Mirë. si tecën, Po diçka, doktor, diçka. do t'a bëjmë tecë më mirë. Inshallah. Po, Inshallah. absolutisht, sepse do ulim barën fiskale, bashkisë do t'ja vëm kufirin tek thanat, që të mos guxoj të vëm taksa më shumë se 1% të xhiros, tani shkojnë gjë në 8% të xhiros, dhe ato para i kthejnë në patronazhistë dhe rushekumblla. Do ta shohim, I bindur t'jesh që unë mbaj fjalën. do ta shohim. Mirë shumë, bravo. Faleminderit. Hajde, turoj, shumë të mira. Faleminderit. Prisi mos i shtyri njerëz të avash. Përshtes. Rofsh, faleminderit shumë. Uj. Mirë se të gjaj. Si je? A jeni mirë? Si u ecën? Diçka. Do përpiqemi të ecë më mirë. Falenderoj. Se është të ecë ju më mirë, biznesi është interesi juaj, po edhe i shoqërisë. Diskutohet. Sepse zgjeron biznesin, punson dike më shumë dhe ato lekë që ti marrim, që ti merr shteti në mënyrë absurde me energjinë 18 lekë kilovati, ato do zbresim në 6 lekë kilovati. Falenderoj. Ujnë do e përgjysmojmë. Çka është hapësirë publike? Do zbres nga 1500 lekë që është sot metri katror, do zbres në 120 lekë si çka qenë. Në këtë mënyrë, tavani është i pa taksa, është 120.000 euro në vit xhiroja, do shkojnë 180.000 euro. Them se me këto japim një frymëmarrje. Falenderoj shumë. Suksese, fitore. Faleminderit shumë, të lumt, shumë faleminderit. Mirë se u gjaj. Si jeni? A jeni mirë? Faleminderit shumë. Si jeni zonjë? A jeni mirë? Tu shpreh respekti një radhë parë. Dhe kënaqësi që jam tek ju për t'u informuar për programin tonë. Se ne besojmë që programi ekonomik i çdo force politike i intereson çdo qytetari. Për ne, biznesi i vogël ka përparësi shumë të madhe. Pse? Se punson më shumë se çdo biznes tjetër. Dhe punësim do thot rrogë, do thot jetesë më mirë. Dhe qëllimet tona janë pikërisht këto. Çfarë do bëjmë ne për biznesin e vogël? Do ulem energjinë nga 18 për gjitha bizneset në 6 lekë. Do rrisim tavanin e taksave nga 120.000 180.000 pa taksa. Do përgjysmojmë çmimin e ujit. Do përgjysmojmë çmimin e ujit. Plakat publike ku t'jenë hapësira publike do u jepet me çmim shumë herë më të ulët, 120 lekë të vjetra siç ka qenë përpara. Sot e keni 1500 lekë ata kush e ka publike. Pra, janë një seri masash, do falim të gjitha gjobat që janë vendosur me ju. Çdo gjob do falet, mbi biznesin e vogël. Në këtë mënyrë, frymëmarrje më e madhe, hapësirë më e madhe për ta zgjeruar biznesin dhe për të punësuar. Po, ndërkohë, minimumi etik për çdo shqiptar, për çdo pensionist, me çfarë do lloj pensioni qoftë, të pjesëshëm, gjysëm e të tjerë. Nuk do ketë pensionist në 200 euro pensionin. Nuk do ketë
njëri në ndihmë ekonomike nën 200 euro pensionin. Nuk do ketë pa punë nën 200 euro pensionin. Pra, ky jo pension, minimum jetik, ky quhet minimum jetik, është kalkuluar në gjitha shkencat, në fiziologji, në sociologji dhe në çdo shkencë tjetër, si domosdoshmëri për të mbajtur njeriu jashtë mjerimit. I varfër mbetet, por mjerim nuk është. Do bëjmë gjithçka për listë e ilaçeve. Shiko, tani po lexoja, para se më artu, po lexoja një analizë zyrtare të Institutit Statistikave. Çfarë tregonte? Tregonte se nga viti 2019 gjerë në vitin 2023 shpenzimet nga xhepi për shëndetësi të qytetarëve shqiptar janë rritur 41%. Do të thonë, nga 19-ta para Covidit gjerë tani 41%. Çfarë ndodh? Si janë rritur? Ta them unë. Të gjitha aparatura në tërësi që i blejmë me parat tua që lihen pa punë që të shkojnë qytetar tek privati. Sot nuk ka një PET scanner në shtet që është gjë më e turpshme që mund të ndodhë dhe çdo qytetar detyrohet të shkojë të paguajë nga xhepi tek i cili është një analizë shumë e domosdoshme. Bravo, po. E domosdoshme. Sot analizat në çdo spital 10 ditë e fundit nuk bëhen të muajit nuk bëhen analiza, se marojnë ai fitimi që nxjerrin dhe të smuar familjarët detyrohen të çojnë analizat tek privatët. Pra, një rritje shifra që jepte stati ishte që shqiptarët tani paguajnë në vit 820 milion euro nga xhepi për kujdesën e tyre shtetësor. Merr fund. Absolut. Po, merr fund. Kjo merr fund dhe ne jemi të vendosur që 100 ditë të para ta përmbysim të situatë. Kërkojmë shtetin tuaj. Shumë faleminderit. Suksese, inshallah me fitore. Faleminderit, mirë pafshim, faleminderit. Doktor, Ka nga diaspora për ju taku. Me kënaqësi të madhe. është dyta herë që takohemi. Gëzohem zonjë, si jeni? Gëzohem dhe unë për juve. Gjithmonë përpara. Shumë faleminderit. Asnjëherë bravo. Bravo, shumë faleminderit. Bravo. Hiç kom tropoja do baba. Ala me djemë shmor qatë bukur, Let me take a picture please. Shpejt, shpejt. Photography, chef. The best of the best. The best of the best. The best of the best. He's Great next Prime picture. Minister of Albania, ex-president of Albania. He's the best. And next Prime Minister, inshallah. Let's go the future. Po tjetër. Mirë se rrin. Ku je? Hajde. Si je? Mirë. Si shkon? Ke mu se kom siklet me kamera për zonë. E ke siklet pak me kamera. Na leni pak të bëj një bisedë pak kamera me te. Si shkon? Mirë për zonë. Ju mirë? Mirë. Si të ecën? Ja, mirë. Çka? Ne do të ulim çmimin e energjisë nga 18 në 6 lekë. Do të ngrem tavanin e taksave nga 140.000 euro xhiro në 180.000 euro xhiro. Do të vëm kufirin të thana bashkisë që të mos mund vej taksa më shumë se 1% të xhiros për biznesin dhe do falim të gjitha gjobat e biznesit vogël. Edhe qytetarëve që është e vërteta. Them se është një lehtësim, një frymarrje e re. Okej. Mirë? Hajde, turoj. Tejtë. Ku? Tejtë. Pse? Rruga kryesore. Ja për zoti më rasa. Edhe ju. Shëndet ka. Si jeni? Mirë? Shëndet ka Berisha. Përshëndetje. Përshëndetje. Urime fitore. Faleminderit. Si jeni? Fitore. Mirë. Mirë Ma themi. mi zbava ki. Edhe të lëdëm në gjithidhen, bo ma, belgi shpia.
Do ta ndryshojmë këtë gjendje. Inshallah, me ju. Do ta ndryshojmë patjetër. Nuk ka rrugë tjetër. Faleminderit doktor. Ndortat inshallah. Faleminderit. Mirë se erdhë. Mirë ditë e mirë sogjan. Si jeni? A jeni mirë? Si shkoni? Si e profesor? Mirë dita. Si u ecim? Është kënaqësi e madhe që jam me ju dhe që bisedoj për çfarë do kemi ne normal të bëjmë për biznesin e vogël. Lehtësirat i duam për patjetër se ne jemi të mbyllur komplet. Absolutisht ne do bëjmë gjithçka për suksesin tuaj. Sepse vetëm në Së pari, vetëm në Shqipëri ndodh që bizneset goditen. po, Ne udhtojmë në çdo shet botës, po bizneset respektohen gjithandej. sepse këta nuk ndjekin ligje asgjë. Ne njëherë do ulim çmimin e energjisë në 6 lekë nga 18 që keni. Ne do përgjysmojmë çmimin e ujit. 2. Do ngrem tavanin nga 140.000 euro në 180.000 euro pa taks. Pa taksa. Bashkisë që janë të çmendur mas taksave, do t'ja vëm kufirin të thana. As 1 qindark më shumë se 1% të xhiros nuk do mund të tatoj asnjë biznes. Sot ata shkojnë 7-8 sipas qefit edhe kjo nuk ndodh. Ne besojmë po, absolutisht. Sikundër të gjitha gjobat për biznesin e vogël dhe qytetarët falen. A e dini ju që ka sot qytetar që paguan kamata të vitit 2005. Të falura me ligj me çdo gjë dhe ja marrin pa ligj pa asgjë. I kemi marrë në fund këto. Ne duam një fillim të ri për biznesin e vogël dhe një fillim të fuqishëm dhe u garantoj që ne ta bëjmë. Vetëm këto ditë që na kanë mbetë, Fryma jonë është e madhe, bravo. ne kemi shtetin më maksimale. Këto ditë që kanë mbetur, këtë program ta përcjellim. Dhe një gjë do të them. Askush nuk ka drejt të dyshojë në këtë që them pse. Sepse në vitin 2005, në vitin 2005 ne vendosëm taksën e shesh 10%. Taksa e shesh më ulët në Europë ishte 17%. Askush nuk guxoi të bëjmë atë që bëmë ne, ç'është e vërteta. Po. Dhe ne tani këto premtime i kemi 100% të kalkuluara, 100% të realizueshme dhe presim efekte shumë pozitive prej tyre. Presim që ju të krijoni vende, ta zgjeroni biznesin, të krijoni vende pune, ndërkohë pensionistët do marrin minimum jetik, çdo pension nën 200 euro do marr 200 euro, edhe kjo është një, po, do japim kartën e konsumatorit për ata që janë rrogullt dhe ata me pensione. Jo, ne do lehtësojmë. Ne do t'i lehtësojmë gjendjen e njerëzve. Nafta 1750 euro. Nafta. Që vinë e marrin miliardierët naftën. Vinë e marrin në Durrës me 500 lek naftën dhe ne e marrim me 1700. Pse i shtroj një drek Edi Rama? Po drekën shtroj aty se nderoj, po naftë nuk mund t'ja... 1 milion litër ka jatë, që merë gjerë në 1 milion litra naftë. Një pyetje kam. Për ilaçet e për shembull këtyre të kimioterapive që janë të kancerit. Bravo. Jo, ke drejtë. Një minutë. Jo, jam dakord. Sepse njerëzit janë, domethënë, problemet e sëmundjeve të kancerit dhe këtyre është bërë një problem. Është bërë një problem shumë shqetësues tek spitalet siç e kena parë dhe tek mediat opozitare, siç është Syri e këto, që kanë dhënë shumë probleme që mjek po abuzojnë me ilaçet e tilla dhe po sjellin një lloj monopoli mbi tregun. Tani ke shtruar një gjën sot më të dhimbshme, më çnjerëzore që ndodh sot në Shqipëri. Sepse tregtarët kanë të drejtë që ankohen për tregtim, por është dhe pjesa tjetër e shoqërisë është i kancerit, i ilaçeve. Themu ty. Po, bënë shumë mirë që më pyete.
Në qoftë se ka një krim kundër njerëzimit, Është ai ilaçeve këndëkance. është ai ilaçeve sepse ti e din që posa dhe ilaçet ai Do humbi. s'ka humbet jetën. Dhe nuk jep ilaçet se ja vjedh parat e ilaçeve. Ja Vidhen. dhe s'ka dunë me nga ekrana. Po, Tash janë. ato tjera Tash janë po edhe s'ka dunë. vidhen. Tani, cili është zotimi ynë? Dhe e dyta, ky problem nuk ka ekzistuar përpara. Unë të garantoj që në spitalin onkologjik në mënyrë absolute asnjë ilaç nuk mungonte. Mas Ilje Begjes ka ekzistuar. Mas ardhës Ilje Begjes. Këta se çfarë bën ta? Si jo, ta të ja u shpjegojnë shumë mirë. Si çfarë bën ta? Këta morën edhe vun këtë nunshin edhe tomen dhe ja u dhanë në dorë ilaçet këtyre. Ne kishim një ligj. Cili ishte ligji ynë? Jo, më në Asnjë ilaç, jo, kishim më të mirë akoma. Asnjë ilaç nuk futej në Shqipëri nëse nuk shitej në 2 vendet të Bashkimit Evropian. Super. Dhe kjo u dha garanci dhe këtu edhe firmat e mëdha. U ulën hapën zyrat. Tani nga këto ilaçe ka prej tyre që kanë specifikat e veta, duhen për 3, për 4 smur, kushtojnë shtrejt. Po kur firma ishte këtu, firma bënte zbritjet, se e kuptonte, fitonte diku tjetër. Dhe nuk mungonin, dhe nuk do mungojnë në mënyrë absolute. Ato parat e tyre vidhen nga ministria dhe drejtoria. Është krimi shëmtuar. Sot e kape një moment. Sot çdo ditë u telefonojnë smurve. Këto 3 muaj nuk keni mjekim. Kemi pru 3 ciklotron. 1 në neurokirurgji, 2 në onkologji. Se duhen, pse janë pru 3? Janë pru 3 në mënyrë që kur vendit mos metet, se është shumë i domosdoshëm për diagnozë dhe për smundje. Sot asnjë nuk ekziston, nuk funksionon. I neurologjisë është jashtë funksioni, këto të 2 janë të prishur përsëri. Kemi domethënë, nuk e thash dhe më tërë, PET scanner nuk ka. Shiko, të gjithë shqiptarë që sot PET scanneri është bërë gjëja më domosdoshme. Të gjithë shqiptarët duhet shkojnë tek privati, të paguajnë shtrejt, të presin radhë të gjatë për të bërë një PET scanner. Ka më turp se një shtet mos ketë PET scanner. Si mundet ta më thapë. Kjo është një mafje e jashtëzakonisht e rrezikshme dhe unë ju siguroj ju se kjo merr fund. Vini dorë inshallah. Do vëm dorë fuqishëm. Sot Instituti Shtetëror i Statistikës ka publikuar se nga viti 2019 në vitin 2023 shpenzimet nga xhepi të shqiptarëve për shtetin janë rritë 41%. 47, shef, e pas kene s'po. Ne kena 12 vjetë, kena bëj ditë plazhe për rrëdhota të parë. Ja, urdo. Na me di pyetje thunë dhe ta më ndaj. Pa tjetër, me kënaqësi. Unë kam parë tek Forbesi, Forbesi di gazetën e famshme, që shumë probleme mas koronës janë tek ekonomia e bizneseve mikro të vogla. Domethënë nuk ka të llafën as me këto, as me ato bizneset e vogla që janë biznese familjare. Po. Domethënë bizneset familjare po vuajnë shumë nga një lloj trysnie shumë e madhe e taksave. Domethënë bravo. Pse nuk nuk vendosin një lloj pulle që vendoset tek xhami dhe tatime nuk kanë pse të vinë. Domethënë ajo kontrollohet me anë të kompjuterave dhe me anë të gjërave teknologjike. Pse mos vendosin një standard anglez, që është vendos pullën fiskale, ka atë kasën edhe nuk Do falenderoj shumë për sugjerimin. I bindur thjesht një gjë. Në filozofinë tonë, taksa e ulët është ligji i gjitha ligjeve. Po. Dhe ne edhe këtë model do e shqyrtojmë. Edhe të përshtet thuj, të përshtet, je me salën, po të përshtet thuj. Po. Na fal. Po, kështu që ne jemi të gatshëm të adaptojmë çdo model që të lehtësoj, sepse biznesi i vogël është biznesi i punësimit për ne. Po, sepse ajo është motori i ekonomisë. Motori i ekonomisë, jam dakord. Edhe këto, nuk e mohoj. Edhe këta janë të rëndësishme. Jo, po vetë janë edhe këta. Edhe këta janë të rëndësishme, nuk ka. Edhe këta biznesi i vogël janë dhe këta kërkojnë mbështetje të fuqishme do i mbështesim. Me kënaqësi. Shpejt bëjmë një foto. Ty do më ta dhoni. Inshallah, do i zoti madh. E kemi në dorë kësaj here, me votë ta përzam. E kemi në dorë, do ta bëjmë këtë. Bravo. Rrofshi ju.
Rofshiu. Faleminderit. Miru pafshim. Suksese, të votosh suksese. Miru pafshim. Faleminderit. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Ha, shpejt ja. Të bukur shumë. Beautiful. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Vetëm duhet të takoj, të Me uroj kënaqësi. shëndet. Kam qenë kolegja juaj infermiere, jam pensioniste. Gëzohem shumë. Si e? Gjithë mira. Si shko? Ndahem. Mirë, bravo. Patjetër. Sa është pensioni? Pensioni 270. Do rritet 20%. Inshallah. Pa tjetër. Besojmë. Pa tjetër. Bravo. Përshlesh, si e? Si të shkon? Mirë. Gëzohem. Më mirë do bëjmë. Do e ulim energjin në 6 lek. Do ulim taksën për plakat publike, për sipërfaqet publike. Të pakten me 8 herë. 7 herë, më falë, 7 herë. Do ulim ujin, gjysëm për gjysëm. Bashkia s'do mund vendos kur taksa më shumë se 1% të xhiros. Dhe tavanin për biznes e vogël nga 120.000 euro pa taksa do e rrisim në 180.000 euro. Besoj se këto janë lehtësime. Presim shtetjen tuaj, e vlerësojmë shumë. Për këtë ndryshime. Faleminderit, shtet. Përshëndetje, si e? Si shkoni? Ajni mirë. Ne kemi një program për ju. Ky program është të zjerojmë hapësirën e frymarrjes tuaj nga barra fiskale, duke ngritur tavanin nga 140.000 euro pa taksa në 180.000 euro pa taksa. Duke pjestuar me 3 çmime në energjisë, pjestuar me 2 çmime në ujë, duke vendosur bashkisë kufirin të thana, nuk mund vendos kur taksa më shumë se 1% të xhiros, dhe duke bërë një amnisti të plot për të gjitha gjobat e biznesit vogël. Sepse ju jeni gjobitur, ndërkohë që oligarkët çojnë pasuritë gjerë në qiell. Kjo më rrëfund. Jo vetëm që jemi sakatosur, por unë kam 2 fëmijë. Po. Nga 2 fëmijë, djali me gjithë nusën iku në Gjermani. Ekselent nusja. Mbaroi mazherin. Në vend që të vinte ajo në punë, vajti ai pa. Ne duam vetëm drejtësinë. Vetëm drejtësinë. Ne do bëjmë gjithçka Inshallah. që ky vend Inshallah. të kthehet në vendin e ëndrave të resë tënd dhe djalit tënd. Duam vetëm drejtësinë. Dhe të gjithë këtyre të rive. Sepse nëse ne u krijojmë hapësirën, këta të gjithë lindin me ëndrën shqiptare, nuk lindin me ëndrën e huaj. Këta detyrohen këtikin se s'kan ku... Nusja u fut direkt atje, pse të futsh atje nusja? Ekselente. Ekselente. Gjermani direkt në punë. Bravo. Se mos ishte këtu, edhe unë e kisha fëmijë. Ja pra, Si puna këtu ime janë sepse e mira. korrupsioni, korrupsioni po e shkatron shoqërinë. Dhe në një farë mënyrë e the bukur, shiko çfarë ndodh. Korrupsioni i largon trit, por i lën tjerët në vetmi. I lën prindrit, i dënon me vetmi prindrit. Edhe kjo është një pasojë tjetër, përveç tjerash. Po ne do e ndryshojmë, bashkë do e ndryshojmë. Prandaj, duke u bërë shumë të fala edhe nusës edhe djalit. Patjetër. Si e? Si e kalon? Si të kam? A je mirë? Si e? Si e kalon? Mirë, faleminderit. Si shkoni? Mirë, faleminderit. Mashallah. Gëzohem shumë që u takoj. Faleminderit. Tani ne kemi një program për biznesin e vogël. Dhe këtë program e konsiderojmë shumë të rëndësishëm, sepse biznesi i vogël është biznesi i punësimit. Është biznesi i punësimit.
Ndaj dhe do të ngrim tavanin e taksave, pa taksa do thot, nga 120.000 euro në 180.000 euro. Po, absolutisht. Do heqim çdo gjop që kanë vendosur me ju. Do të pjestojmë me 3 çmimin e energjisë elektrike, çmimi i pllakave publike, ata që kanë biznes, që nxjerrin tovolina, që kanë pllaka publike, nga 1.500 do zbresë 120 lek. Po, çmimi i ujit do të përgjysmohet. Pensionistët do kenë 200 euro pensionin minimal, do minimum jetik. Pra, ne shpresojmë se brenda një kohe të shkurtër të krijojmë një hapësirë më të madhe për ju, për bizneset, ju investoni më shumë, punësoni më shumë. Por, presim, bravo, faleminderit shumë. Por ne është shumë e çmuar mbështetja juaj. Shumë faleminderit. Të gjithë njëtën gjë kërkojnë, rritjen e konsumit. Që programi jo në jep. Hajde. Bravo. Faleminderit. Si jeni, a jeni mirë? Respekte. Si je? Respekte, mirë. A je mirë? Ani unë i pyetje kam. Pa tjetër, me klasi. Gjyshi im ka qenë i përndjekur politik 20 vjet burg, agitacion e propagandë. Po. Tani, ka për të morë 120 milion lek, dhe është problem nga shteti. Po. Nga 120 ka morë vetëm 20. Po. Çfarë do ndodhë? Fjalënderit, qindar për qindar, çdo i përndjekur brenda 4 viteve do marrë çdo gjë që i takon. Inshallah. Është zotimi, jo inshallah. Ato e ketë sigurt. Është zotimi im solemn. Prandaj, jo. I gjithë detyrimi dhe borxhi ndaj tyre do shtyhet brenda këtij mandati që vjen. Mirupafshim. Zoti Berisha, kryeministri i Shqipërisë. Ju përshëndes shumë përzemërsisht. Si jeni? Mirë, ka ju mirë? Hajni mirë. Faleminderit. Si jeni? Faleminderit shumë. Edhe unë për ju shumë respekt. Shpejtje. Avash, po. Si jeni? Hajni mirë. Mirë. Qa do botën e ndëgjëm shumë premtime që banë televizorën për to internet për banesa që ndërtim me plot në Shqipëri dhe çmimet me shtrejta në botë. Po, absolutisht. 2 gjërat më do bëjmë ne. Spari do ndërtojmë banesa sociale në mënyrë që konkurenca tjetë ndershme. Pra, do shesim me çmime shumë më të ulta se çfarë shesin këta baron të drogës. Edhe t'ja ulam, o të zbresin të çmimet, o t'ja ulam në dorë, ashtë që kanë. E dyta ka një gjë, që po, çfarë ka ndodhur me ndërtimin? Kanë 10 fishuar taksen për metër katror. Ka qenë 8 euro, e kanë bërë 100 euro. 100 euro. Po t'i marrish të gjitha, shkon gjerë në 300 euro metri katror taksa. Një lloj si me naftën. Si me naftën. Dhe këta, shikodoan, kër i një gjoja se këta edhe po, ja thoshte, krenarisht se po u rrit vlera. U rrit vlera, duke shtuar 300 euro për metër katror taksën, edhe duke lanë njerëz, duke bërë mollë të naluar për qytetarët. Merë fund kjo. Ne zbresim aty ku ishim. Zbresim me 2 euro metrin katror, 8 euro me 8 euro metrin katror, dhe taksa tjera hiqen mbi ndërtimin, sepse natyrisht, po i shtove ti taks mbi taks, ndërtuesi nuk humbet. Ndërtuesi i ndërton, trafikanti vjen ja blen me kate dhe ky mbetet pas strehim. Dhe ikën se nuk strehohet në Shqipëri. Do strehohet në Angli, në Belgjik, në vende tjera. Po karburantet do ulen apo? Karburantet do ulen një lloj sa në Kosovë. Pyetje shumë e drejtë. Kosova e merr në Durrës naftën dhe e shet atje 40% me lirë. Pse? Sepse Edi Rama personalisht ka vendosur taks
1.1 euro për litër naftës. Jo, ti mund ta bësh edhe 2 euro, edhe po ajo nuk bëhet kurrë, nuk e bën kush atë. Ndaj dhe ne do vëmë mbi naftën ngarkesën fiskale që ekziston në Kosovë, në Maqedoni dhe çmimet do zbresin në nivelin e tyre, zbresin të paktën 40%. Dhe kjo do jetë 3 muajt e parë, ju garantoj mi për mi. Adi shallat marrë premtimet edhe ne doja na. Ti e din që unë i kam mbajt premtimet e mia. I kam mbajt, unë nuk bëj premtim pa mbajt. S'kam asnjë, jam shumë i vendosur ti mbaj. Suksese. Ne u pafshim dhe ju ftoj domethënë. Kërkoj mbështetjen tuaj që ne të mbështesim. Faleminderit shumë. Patjetër. Pa shkom në morë herë. Jo, djotha se kam fjalën rreshtje. Vjetër, si kalove, faleminderit mirë. Mirë. Lili mirë e ka. Lili për ditë në ta. Po. Lili mirë e ka. Parimisht e kemi. Po. Parimisht. Dimi edhe dojti. Bjem dakord në shumë gjona, në shumë tjera nuk bjem dakord. Po. Atëherë, pyet e vetë për çfarë dush doktorin, kur ma ofër se ke pas as ke më pas. Me kënaqësi. Kritikat që ke kryesisht se ky unë pranoj kënaqen. Kur i thu kritikat dhe ky ta i jep atë përgjigje. Patjetër, me shumë kënaqësi. Kënaqësia është ime që ta kom. Ishte shumë kënaqësi për mua ju ta kom me ty. Edhe unë kam kënaqësi. Të përshëndes, të uroj jetë gjatë dhe sukses. Faleminderit dhe jam i gatshëm të dëgjoj çdo gjë që të keni. Nduket i ka konsumuar me mua atëherë. Doktor, pa shkom ne morë, e suksese inshallah kryeministër. Suksese. Ju garantoj që çfarëdo që keni ndëgjuar nga ky program do bëhet 100% realitet. Okej. Dhe do t'u them një gjë këtu, se ju jeni kur në vitin 2005 ne bëm një seri premtimesh, t'ja u them të vërtetën, ishin premtime nga guximi, por ishin për të provuar, sepse në Europë taksa 10% nuk ekzistonte. Askërku. Ishte Slovakia me kryeministër Xhurinden që vendosi i pari taksën e shesht 17%. Dhe ne e kishim premtuar 10%. Dhe e vendosëm. Çfarë ndodhi? Femeneja u largua nga ne. Jo, tha ne nuk e ndjekim këtë, po doan, ishte siç i them në asaj fjalë që po doli kështu, ma e për vete ke. Mirë i thamë ne do e bëjmë këtë. E kemi premtuar do e bëjmë. Edhe vendosëm. Pas 6 muajsh ne u mblodhën në ark 300 milion euro më shumë. Dollar, po them, më shumë, po. I thamë femenës, uro tani. Po, çfarë bëm? Jo, thamë tani këto do ja kalojmë prap biznesit, u ulëm prap taksat tjera. Pra, pse e tregova këtë? Tani nuk esim në të panjohur. Ja, tani ne kemi fushë të njohur, çfarë kemi premtuar, ne jemi 100% të sigurt që ne do zbatojmë. Ti je një fjalës doktor. Absolutisht. Edhe aty mbaron gjëja. Po, ju siguroj që unë do të kërkoja që të shpërndahet sa më shumë ai programi, sepse njerëzit po ecin aktualisht po ecin me emrin, me logon, me hidhnimin që kemi me ato që janë pushtet, por do të kërkoja programi i Partisë Demokratike është shumë bukur. Është realisht një program që është do të sjellë zhvillimin, do të sjellë mbushjen dhe kthimin e shqiptarëve. Absolutisht. Shiko, merr ti një moment këtu. Edhe po ashtu po. Kemi deklaruar që do vendosim pensionin me minimum jetik. Po minimum jetik nuk është pikë e jona. Minimum jetik vjen nga shkencat. Vjen nga fiziologjia e njeriut, që dikton që njeriu për të mos ngrënë veten e tij, duhet të marrë kaq ushqim, duhet të marrë këto që ai të mbahet, për ndryshe, nëse nuk ushqehet si duhet, ai blon muskujt e tij. Pra, vjen nga sociologjia, që ka një paket kërkesash, dhe ne po e premtuam atë. Tani, shpesh ka thonë, ja po ku do e gjesh parat? Po vetëm për atë s'mund të mungojnë parat kur. Në qoftë se ti i thue se do të sigurosh jetën e tjetrit, si në minimum, ti do i marrësh parat ku do që t'jenë, do i qosh aty. Kështu që ne, ato kërkojnë tazam, 300-400 milion. E thash dhe më parë,
edhe 800 po të kërkonin, ne do t'i vinim. Edhe 1 miliard po të kërkonin, ne do t'i vinim ato. Sa janë ata? Ata janë 1/3 e popullatës. Ata janë 700.000. Në një buxhet 8 miliard, kjo është gjithsejt, sigur t'ishin 1 miliard, i bie me qenë 1/8. Dhe që janë 300-400 milion, do më thënë. Pra, është 100% i realizueshëm, i zbatueshëm. Doktor, kënaqësi. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj. Nga do shkojmë? Ne u pafshim. Prit t'u jap dorën se Ju pafshim, takoj që te zonin tu këtë. Po, patjetër. Zot, përshëndetje. A mund ta bëj një foto t'luta? Me kënaqësi të madhe. Gjithashtu. Turoj fitore. Fitore, falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë nga zemra. Dagja vjetër. Ju pafshim, falenderoj shumë. Kënaqësi gjithë takon. Edhe për mua, shumë kënaqësi. Shumë kënaqësi, falenderoj shumë. Falenderoj. Edhe ju, shumë të mira. Suksese. Me fitore. Përshëndes fitore. Fitore, falenderoj shumë. Fitore. Faleminderit. Si jeni, a jeni mirë? Zoti shnet. Edhe ju. Dhe ne do bëjmë gjithçka për ta ndryshuar këtë gjendje. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje për zemër, ta si je? Ju uroj shëndet plot. Edhe unë ty të uroj shumë shtet. Unë nuk jam këtu në punë, po thjesht kam ardhur për t'ju prit juve. Unë të falenderoj shumë që ke marrë. Edhe desha vetëm t'i bëj një 2 pyetje për to çiftet e reja. Me kënaqësi. Se unë tani jam po presim edhe fëmijën e dytë, domethënë, por nuk kena asnjë lloj ndihme për shtëpi të reja, po për ndihmë apo ose këto kredite buta që janë fol. Kredi e but për çdo çift të ri që është martuar nga 2018 e këtej, 30.000 euro sa duhet depozit bankare do i ketë nga shteti. E sigurt nuk mund të ketë, jo, do jetë 100% me 0 interes. Por kjo për të ble banesën. Por çifti që merr guximin për të bërë me 3 fëmijë, fëmijën e tretë do t'ja rrish shteti nga linja. Janë me akoma për dytë. Në jetën e kërkujt nuk të rri, po ai që merr guximin, fëmijën e tretë do t'ja rrish shteti nga linja gjerë 23 vjeç. Dhe të 2 fëmijët do kenë bonus 70 dhe 60 euro, përveç këtë tretit që do rritet i tëri me gjitha shpenzimet nga shteti. Pra, unë të uroj shëndet plot. Edhe unë ty të uroj shumë edhe të fitoren e mira këtë garantuar. dhe të falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Patjetër, shpejt, po fotojnë e bukur kjo është, apo shpejt. Faleminderit. Kemi arra pas të fatë nga Belgjika dhe desha një foto për qunin. Me kënaqësi. Adhurusi Mario. Me kënaqësi të madhe. Kam një pyetje. Patjetër. Doktor Berisha, unë shpresoj të fitosh këtë zgjidhje për me rikthyer unë në Shqipëri. Po, çfarë do bëjmë ne? Unë dua më rikthyer në Shqipëri, me jetu jetën time në Shqipëri, sepse kjo është adheu jem. Me inkurejon shumë dëshira jote për të rikthyer në Shqipëri, për të ndërtuar ëndrrën tënde të bukur në këtë vend. Dhe u garantoj që ne do bëjmë gjithçka për rikthimin tuaj. Së pari, çdo shqiptar që vjen nga diaspora dhe don të investojë në Shqipëri, do jetë 5 vite pa asnjë taks. Kursimet e tij të investoj pa taks. Së dyti, do ketë kreditë buta për strehimin e tyre. Së treti, do ketë lehtësira të tjera të veçanta për suksesin e tyre. Kjo, sado që duket jo shumë
e lehtë, por ka një gjë, ka një histori. Nga viti 2009, në vitin 2013, në Shqipëri u kthyen 180.000 shqiptarë me regjistër. Pse? Sepse vendosëm këte praktika soft landing, që një zgjidhje të bëjë një kthim të butë për kredi për strehimin, pa taksa 5 vite, dhe këto u bën tërheqëse. Plus stimuj të tjerë. Dhe unë përqafoj e të falnoj shumë për vendimin që ke marrë. Faleminderit shumë, Zot Berisha. Shumë falnoj, edhe unë ju uroj shumë të mira. Mund ta bëj një foto? Po, me kreshi. Me që jemi dhe non se tropoja. Fala, faleminderit shumë. Mirë se rrini. Si jini? A jini mirë? Si shkon? Si e kalon? Lodhi? Lodhi sigurisht. Tani ne do bëjmë gjithçka për një hapësirë më të madhe për ju, për një jetë më të mirë, për t'u lehtësuar, në mënyrë që taksat të jenë shumë më të ulta se tani. Energjia t'u shkitet me 6 lek kundër 18 lekëve që shitet sot. Çmimi për 1 metër katror pllaka publike, kur janë sipërfaqe publike, të zbres nga 1.500 në 120. Ujë të përgjysmohet. Tavani për taksat të rritet nga 120.000 euro që është sot në 180.000 euro. Pensionistët, nuk do ketë pensionist me pension ndër 200 euro. Pra, them se është një hapësirë e re për biznesin e vogël. Prandaj dhe ju ftoj që 11 maj të votoni këtë program dhe u garantoj se do të zbatohet pik për pik si që është paraqitur. Po shtëpit që na u prishën e do na jep një shtëpi. Shtëpit që u prishën nga tërmeti. Po, jo nga tërmeti, ne e prishi shtetin që u hapën. Shtëpit që i prishën, shtëpit që u prishën ju, do të dëmë shpërblehen qindark për qindark me çmim në tregut. Po, që do që nuk na ashtu shife edhe buri ka një vit që është i smurë këtu. Në dhe që ada, në gje, ada. Ada, ajde më gje pak. Qa ka bashkë? U smurë nga shpia që më prish, nga stresi. Ka një vit. Tani, në spitale. Ne do ta kompensojmë atë qindark për qindark me çmimin e tregut. 8 vite, hajde, 8 vite nuk kemi prish shtëpi pak, nuk kemi patur sherr kurrë me qytetarë se i kemi kompensuar me çmimin e tregut dhe kemi ndërtuar. Ne s'na kanë dhënë as bono qira edhe as shtëpi ala. Sepse janë zuzar, sillen si zuzar me qytetarët. Kjo është e tërë puna. 10 veta në shtëpi unë. Mirë. Faleminderit. Mirupafshim. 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 Një përqafim të gjithëve. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetjet për zemër. Gëzojmë shumë. Po. Respekt dhe shumë. Edhe respektin më të madh nga unë për ju. Mëram kishim takimin këtu ke medrese, ke busti. Po. Ke medrese. Gëzoj respekt për moshën që keni. Edhe unë ju fanoj shumë. Japim gaz. Bravo. Sa më shumë punojmë, se kemi fitoren dorë tonë kemi. Dorë tona. Faloj shumë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Si jeni? A jeni mirë? Si shkoni? Urime i fitore. Faleminderit shumë. Fitore. Ju falenderoj shumë. Shtetja juaj është e një rëndësie të jashtëzakonshme. Por ta keni, ju garantoj se do ta shndrojmë
në mbështetje të madhe për ju. Dhe se ne biznesin e vogël e kemi në epicentër të përpjekjeve tona për ta lehtësuar nga taksat, për ta amnistuar çdo gjobë që është vendosur në IT, për të pjesëtuar me 3 çmimin e energjisë, për përgjysmuar çmimin e ujit, çmimin e sipërfaqes publike 6 herë më të ulët. Pra, ne besojmë se parat në kontot tuaja janë më të vlefshme se në konton e qeverisë, në kuptimin që i përdorni më mirë, zjeroni biznesin dhe punësoni më shumë. Dhe ne presim mbështetjen tuaj për këtë program. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Si e? Edhe ti trof sa mal, edhe të fanori shumë. Edhe të fanori shumë, do anë. Dhe garantoj që fitoria e Partisë Demokratike do të jetë fitore për biznes të vogël, të gjithë biznesmen, pavarësisht nga bindjet që kanë. Po kësaj here duhet bëjnë detyrën e tyre, të bëjnë të pamundurën, që të bëjmë ndryshimin, të bëjmë rotacionin dhe të rikthehemi këtij programi që është për çdo biznes, për çdo qytetar. Fitore. Ju pafshim fitore, faleminderit. Klori. Ju përshëndes përzemërsisht. Doktor, trut zoti Si jeni? fitore. Ajni mirë. Dhe suksese, fitore. Edhe unë ju përshëndes ju. Si u shkon puna? Ne do bëjmë gjithçka që t'u shkojë më mirë. Dhe jam i bindur se programi ynë lehtëson, u çliron nga disa shtërngica që keni, energjinë e blini 18 lek, do ta blini 6 lek, ujin do ta blini me gjysmë çmimi, niveli tavani për taksat do spostohet nga 140.000 euro që është në 180.000 euro. Do falen të gjitha gjobat për biznesin e vogël. Po, do falen. Dhe aty ku pllakat janë publike, ajo do zbresi nga 1500 në 120 metri katror, 120 metri katror, dhe këtu në këtë mënyrë them se ne krijojmë një hapësirë të re për biznesin e vogël. Ju mbeten para më shumë, e zgjeroni biznesin, punësoni më shumë, ky është qëllimi ynë. Suksese, zoti ju bekoft dhe garantoj se Edhe ju zoti ju bekoft, edhe ju fanorojmë shumë. E kemi jetike mbështetjen tuaj që të mund ta ky program është për të gjithë bizneset s'po. Duam shumë. Sa mund të bëjmë një foto se dua ta nis në Amerikë. Edhe më thot më bëni një foto. Patjetër, shpejt. Kena këta shvjetë që po pagojmë akmarveshje. Ato gjoba do hiqen të gjitha. Energjisë për shumë po pagojmë kash, po bëj 10 vjetë. Merr fund. Faleminderit. Falen të gjitha gjobat. Trujt zoti. Mirë se rrini. Si jeni zonjë? Si shkoni? Ajni mirë. Ju përshëndes njërë. Dhe kam ardhur t'u takoj, t'u shpjegoj cili është programi ynë për ju, për biznesin e vogël. Programi ynë për ju është lehtësimi më i madh që mund të bëjmë në mënyrë që ju të mbeten para më shumë, të zgjeroni biznesin dhe të punësoni më shumë. Në çdo vend, punësues kryesor dhe generator kryesor i punësimit është biznesi i vogël. Për këtë qëllim, ne do të ulim me 3 herë çmimin e energjisë. Nga 18 lek do shitet 6 lek. 6 lek e keni patur. E vërteta.
E dyta, do përgjysmojmë çmimin e ujit. E treta, do spostojmë tavanin nga 140.000 euro në 180.000 euro për taksat. Pra, sot është 120.000, do shkoj 180.000. E katërta, do falim çdo gjob që është vendosur mbi ju. Të gjitha gjobat. Pra, një restart, një fillim pa gjoba. Plakat publike, sipërfaqja publike, ka qenë 120 lek. Sot është 1.500 lek. Do zbres në 120 lek. Bashkia, që me absurditet arrin të vendos taksa gjë në 8% të xhiros, me ligj nuk do mund vendos kur taks më shumë se 1% të xhiros. Të gjitha këto duhet bashkojnë. Demokrat, socialist, pa parti, duhet bashkohen për biznes të vogël, për këtë program, në mënyrë që ne të shënojmë një fillim të ri me ju. Faleminderit edhe ju. Hajde se shumë faleminderit. Bravo. Të binim sa më shumë njerëz. Mirupafshim. Faleminderit. Si je? A je mirë? Mirë. Lodhesh, si shkon? Edhe unë të rritoj shumë shtet. Dhe do vajtë gjithë shka që tu e si ma mirë biznesi. Shumë faktor e kanë dëmtuar. Jo të gjithë zgjidhen me njerë, por disa zgjidhen dhe me njerë. Për shembull, ulja e çmimit të energjisë do ndodhë me njerë, do e bëjmë 6 lek për biznesin. Plakat publike, ata që kanë plaka, sipërfaqe publike, nga 1.500 do zbresë 120. Çmimi i ujit do përgjysmohet. Të gjitha gjobat do amnistohen. Tavani do rritet nga sot është 140.000 euro pa taksa, do shkoj 180.000 euro pa taksa. Pra janë një seri masash që krijojnë një hapësirë më të madhe për ju, dhe ju e zgjeroni biznesin, punësoni më shumë. Po kjo kërkon që me 11 maj, i madhe i vogël, kushdo që demokrat, socialist, çfarë do që tjetë, të votoj për biznes e vogël, të votoj për këtë program. Të rojtë fitore. Shumë faleminderit, edhe u fitojnë shumë të mira. Faleminderit shumë. Si jeni burra, ajni mirë? Ku jeni? Si shkoni? Mirë, faleminderit. Ajni mirë ju. Si e kaloni? Ti mirë. Mirë. Ja. O bëj një. Dola njerë, sepse për ne biznesi i vogël është shumë i rëndësishëm. Është generatori kryesor i punësimit dhe kërkojmë t'i vendosim kuadrin fiskal më të favorshëm dhe klimën më të mirë të mundshme për te. Në mënyrë që shqiptarët mos ikin nga papunësia, por të mund të punësohen si fillim dhe pastaj edhe t'i rikthejmë. Ti rikthejmë, bëjmë gjithë shka për rikthim në tyre. Ju ftoj me 11 maj të gjithë bashku të firmosim për biznes të vogël, firmosim ndryshimin. Në pafshim. Të përshtes. Përshtes noti. Si e? A je mirë? Mirë, faleminderit. Mirë. A të kamojsh neti? Po, ka maj. Mashallah. Edhe ti shumë mirë. Zotit një mofti, inshallah. Edhe ju faleminderit shumë bashkësht. Këtë betej duhet ta fitojmë. Miru pafshim, shumë faleminderit. Miru pafshim, miru pafshim. Me krasit madhe. Mirë, faleminderit shumë. Po. Është bërë foto. Miru pafshim, faleminderit shumë. Mirë dita. Si jeni? Ku jeni djem? Si jeni? Hajni mirë. Si shkoni? Si u ecën? Po.
Do ta bëjmë do ta bëjmë të eci mirë, ju garantoj për shembull. Ju absolutisht po, Anton. Sepse në radhë pa ne do u lehtësojmë nga barra, nga çdo detyrim që keni, t'u japim hapësirën që meritoni për ta zgjeruar biznesin, për të fituar më shumë. Për të gjitha këto faktorë, ne kemi një program dhe mendoj unë kemi shumë të mirë për biznesin e vogël në mënyrë të veçantë. Tavanin nga 140.000 euro do e rrisim 190.000 euro pas i taks, në 180.000 euro pas i taks. Energjinë elektrike do e ulim 3 fish, 3 herë, do zbresin 6 lek, është 18 lek sot, uj do përgjysmohet, të gjitha gjobat do falen, do të amistohen, se janë absurde, plakat publike, aty, sipërfaqja publike, aty është publike, aty do ullet nga 1.500 në 120, sepse ka qenë 120. Pra nuk bëjmë asgjë tjetër, nuk shkojmë aty ku ishim, sepse s'ka nevojë. Bashkia, e cila në mënyrat më të parësyshme, shton taks mas takse dhe arrit ndonjëherë dhe në 8% të xhiros, nuk do mund të vendos as një qindark më shumë se 1% të xhiros taksa tek biznesi i vogël. Jo. Këto do i bëjmë ne për ju. Prandaj Faleminderit. 190 është biznes i vogël apo i vogël? I vogël, ja. I vogël. E ka sot 140, do shkoj 180. Do shkoj 180 për të voglit. Do japim frymarrjen e të voglit. Do japim frymarrje sepse është gjeneratori kryesor i punësimit. Dhe nuk duam ti këtu shef njerëz, domethënë që sakrifikojnë, njerëz që vuajnë, njerëz që dhe ne duam që t'ja ndryshojmë jetën. Jo vetëm Bravo, e the bukur shumë. Jo, do bëjmë gjithçka që ju të qëndroni dhe ta ndërtoni ëndrrën në këtë vend. Falenderoj shumë. Hajde. Të lumt. Faleminderit shumë. Edhe ju shumë të mira. Jepja pak atë jepja. Po e moj. Mirë se u gjaj. Mirë se u gjaj. Si jeni? Mirë. Hajde mirë. Me shtet mirën apo? Unë nuk shoj jo mirë. Mirë me shtet di. Unë mirë jam me shtet, po edhe me punë do bëhemi mirë. Sepse ne kemi program shumë të mirë. Qofsh mirë me shtet di. E them njërë këte me sigurinë më të madhe. Falenderoj. Ky programi ynë bazohet në një krijimin e një hapësire 3 për biznesin e vogël, duke ulur në mënyrë drastike barrën fiskale mbi ta. Cila barra, do me thënë, bashkia nuk do mund vendos taksa më shumë se 1% të xhiros. Sot, bashkitë i lejojnë vetës shkojnë dhe 8% të xhiros. Kjo merr fund. Së dyti, do rritet tavani nga 140.000 euro që është sot për pa taksa, do shkojnë 180.000 euro. Së treti, energjia do pjestohet me 3, nga 18 lek do zbres në 6 lek, uj do përgjysmohet, aty ku janë plaka publike, trotuare, pagesa do jetë 120 lek nga 1.500 lek që është sot. Pra, besoj se janë... Do të mbështesim ti ky bindur. Unë ju falenderoj shumë. Shumë falenderoj. Mirë me shtet, falenderoj. Mirë u pafshim, falenderoj. Ju përshëndes. Si jeni? Mirë, si je. A jeni mirë? Përshëndetje. Përshëndetje. Si galon? Mirë, falenderoj. Si shkoni, si jeni? Mirë. Unë jam te ju sot për të paraqitur programin e Partisë Demokratike për biznesin e vogël. Ne do bëjmë gjithçka për klimën më miqësore të mundshme ndaj biznesit vogël, sepse vërtet quhet i vogël, por është më i madh në punësim. Është biznesi që punson më shumë shqiptarët. Në këtë kontekst, në këtë kuadër, ne do ngremë tavanin nga 140.000 euro pa taksa në 180.000 euro pa taksa.
do të pjestojnë me 3 çmim energjisë. Energjinë do e blini me 6 lek, jo 18 si sot. Do përgjysmohet çmimi ujit. Bashkia nuk do mund vendos me ligj asnjë qindark me shumë se 1% të xhiros taksa mbi bizneset. Do falen të gjitha gjobat. Do ketë një fillim të ri për biznesin, sepse ato janë vendosur mbi bazën e absurditetit. Këto janë disa nga po, dhe unë mendoj se me këto masa krijohet një hapësirë e re, në të cilën ju mund të investoni, fitoni më shumë, investoni më shumë, punsoni më shumë. Kjo është. Edhe bëhet më mirë për gjithë. Prandaj dhe çfarë do çdo mikesh socialist apo të pa parti, unë uftoj të uli me të, edhe t'ja shpjegoni këtë program. Nuk është ky është program për çdo shqiptar. Po, vërtet paraqitet nga një forcë politike që beson se pse kjo ndodh. Sepse ka një parim. Ne besojmë se parat në xhepat tuaja janë më të vlefshme se në arkën e shtetit. Dhe këtu e ka bazën filozofia e taksave të ulta. Jo vetëm për ju, për shoqërinë janë më të vlefshme, se punsojnë, se këtë me radhë. Pra, ne i qëndrojmë kësaj filozofie, ne kërkojmë që ju të lulëzoni, të begatoni, të punsoni. Në pafshim. Shkruara për deklaratën do thotë? Urdhë? Për deklaratën 12:30 kaloi ora, 12:30 ora. Ta shtyjnë një. Dakor. Ta shtyjnë një. Dakor. Haj suksese. Si jeni? Sa mirë, faleminderit juve. Mirë. Si shkoni? Ai mirë. Programi ynë është një program miqësor për bizneset e vogël. Dhe ju garantoj se do ta zbatojmë pik për pik. Besojmë edhe ne. Tavani për taksat do rritet nga 140.000 euro në 180.000 euro, pa taksa. Energjia do shitet 3 herë më lirë, 60 lek. Uji do përgjysmohet. Do falen amniston të gjitha gjobat. Sipërfaqja publike, aty ku është publike, do t'u jipet me një tarif prej 120 lek kundrejt 1.500 që është sot. Pra, do ketë një seri lehtësimesh, do thotë fitim më të madh nga ju, investime dhe punësim më të madh. Faleminderit, ju urojmë sukses. Faleminderit shumë. Presim shtetin tuaj. Patjetër. Faleminderit. Tani do t'ikim, ha? Pritje. Si jeni zoj? Mirë. Si shkoni? Falenderoj shumë. Një program miqësor kemi ne për biznesin. Një program me të cilin e synojmë të japim frymëmarrje më të madhe, në mënyrë që ti mbeten para më shumë në konto, ti investoj dhe të punsoj më shumë. Kështu që ne do rrisim tavanin e taksimit nga 140.000 që është sot pa taksa të shkojnë 180.000 pa taksa, do ulim çmimin e energjisë në 6 lek, do përgjysojmë çmimin e ujit, do falim çdo lloj gjobe dhe bashkia nuk do mund vendos taks më shumë se 1% të xhiros me ligj. Pllakat, sipërfaqet publike, biznesit do jipen jo me 1.500 lek siç është sot, por 120 lek siç ka qenë dikur. Ju ftoj, dam mbështesni. Patjetër, do ish pak të gjyshin. Bëni foto me Berisha. Do ish me gjyshin pak ti. Hajde pak me gjyshin, bravo. Bravo, ja kështu. Bravo. Je gjish, të lumt, bravo, shiko. Miru pafshim. Si jeni zonjë? A jeni mirë? Si shkoni? Mirë.
Ne do bëjmë gjithçka që të keni sukses më shumë. Jemi shumë të interesuar që biznesi i vogël të marrë frymë lirisht, të zjeroj investimet, të punsoj. Për këtë ne do ulim ngarkesën fiskale në kuptimin e asaj që tavani për taksat do ngrihet nga 140.000 në 180.000 euro në vit, nuk do kenë taksa. Energjia do ulet me çmim 3 herë, ma të lirë, 6 tek. Një gjë, ne kemi patur këto. Nuk ka një 3. Ne kemi patur, unë isha ne energjinë 6 tek e kemi shqit për biznesin. Tani, vota na duhet, vota na duhet dhe... Dhe njerëzit e kanë dorë. Miru pafshim. Të përshnes, si e, a je mirë? Ne kemi një program për biznes të vogël, sepse për ne është jashtëzakonisht rëndësishëm. Është jashtëzakonisht rëndësishëm sepse punson më shumë se çdo biznes tjetër. Dhe punësimi shqiptar është objektiv kryesor i yni. Çfarë do bëjmë ne me këtë? Ne do ulim barrat fiskale tek ju. Bashkia nuk do mund vendos taks më shumë se sa 1% të xhiros. Tavanin për pa taksa nga 140.000 euro që është sot, do ta ngrem në 180.000 euro. Pa taksa. Po, energjin do e shesim me 6 lek, kundër 18 lek që shitet sot. Ujnë e përgjysmojmë, pakat sipërfaqja publike nga 1.500 lek do zbresë 120 lek dhe amnistohen të gjitha gjobat që janë vendosur pa datë 11 maj 2025. Po, e ketë sigurt, faleminderit shumë, prandaj dhe kërkoj mbështetjen tuaj. Miru pafshim. Një kreditim për biznesin e vogël të mesëm do ishte shumë i mirë në për. Përshtes, si e? Si jeni juve? A je mirë? Shëndeti mirë. Faleminderit mirë. Si u ecën? Shive shpuj, bosh fare. Bosh fare. Do bëjmë gjithçka. Nuk diskutohet e pjesë. Që të spari t'u lehtësojmë nga ngarkesat e pamerituara fiskale. Po. Si tregtia si ka qenë përpara. Absolutisht më të mira do jenë. Do jenë dhe më të mira. Dhe përveç se tavani do ngrihet nga 140.000 euro pa taksa në 180.000 euro pa taksa, do ketë linja kreditit butë për biznes e vogël dhe startupet, energjia do shitet me 6 lek si që shitej dikur dhe jo me 18 lek, uji do përgjysmohet, të gjitha gjoba... Të gjitha, po duhet punojmë. Duhet punojmë sa të mundemi me të gjithë, po. Bravo. Nuk e kam kështu sa për me majtë, kotë. Po e kam me emër, me mbi emër, po e kam me gjujtë bravën. Ska gjajtë, ja ke prezanti karriken, unë prapë me ty jam. Ka lofshi bukur. Faleminderit, shumë faleminderit. Përshles. Përrej fitoren. Edhe unë të falenderoj shumë. Inshallah. Jam shumë mirënjohës. Të thellë, jo kështu. Jam shumë mirënjohës. Në dorë kemi, të punojmë, ju e shifni çfarë entuziazmi ka. Edhe kemi një program me të vërtet, një program që i përshtatet çdo shqiptari. Sepse ky program çdo pensionisti tregon respektin që meriton njerëzor rreth parë, se të lësh tjetrin ti me Unë i kam shtëpi në babën edhe janë me pension 120.000 lekë, 120.000 lekë. Nuk e di si mund. Po nuk jemi ne me ndihmë, nuk e di si mund. Po ata kanë fat në matit kanë ty. Po janë me qindra mira që si kanë fare, sepse i kanë
kanë ikur se s'kan kafshatën. Pra, ne çdo pensionisti do ketë minimumin jetik prej 200 eurosh. Ata që janë me pension mbi 200 euro do rriten 20% pensionet. Dhe kjo është lehtësim. Do japim kartën e konsumatorit që t'i blejnë ushqimet 20% më lirë. Energjin do e paguajnë jo me 85 lek, po do e paguajnë me 7 lek. Nafta do ullet në çmimet e Kosovës dhe Maqedonisë, se u bë kështu tani, të marrim shembull të tjerë me qenë se jemi bën vetë shembull i keq. Do gjejmë shembull të mirë për rreth. Bizneset, e thash edhe këtu, do bëjmë gjithçka për... Nuk ka njerëz, nuk ka rini i kërkundi. Është bërë qamet. Shumë e vërtet. Nuk vjen kërkush. Miriu ka ngelun këtu. Shikoti. Është jetike vendimtare që ne të kthejmë këtë situatë që ndodh. Prandaj këto zgjedhje e kemi në dorë vetëm po, të bëjmë gjithçka. Do e kthejmë, bravo, të panoj shumë. Miru pafshim. Mirë, doktor. Miru pafshim. Miru pafshim. Si jeni? A jeni mirë? Si shkoni? Ju fanoj shumë. Jam shumë mirënjohës dhe ju garantoj që këtë mbështetje do ta shtrojmë në mbështetje të fuqishme për ju. Do ta shtrojmë në mbështetje për suksesin tuaj. Sepse suksesi juaj është suksesi i shoqërisë shqiptare. Dhe ne nuk e bëjmë këtë për çdo biznesmen të vogël, të mesëm, për çdo pensionist, për çdo shqiptar. E rëndësishme është t'ja u shpjegojmë. T'ja u shpjegojmë qytetarëve kudo, të bashkohemi në të program për të ndarë. Çfarë më tha aty? E dhimbshme. Jo, tha, nuk kemi klient tjerë, tha. Unë jam më i riu këtu, tha. Më tregon tha jam. Nuk ka blersa, nuk ka... Prandaj, mirë po, kur rokullisesh, s'ka gjë më të rëndësishme se të ndalesh dhe të ngrihesh. Edhe ne në rokullisje jemi, por duhet të ndalim dhe të ngrihemi. Qofsh mirë. Edhe ju qofshi mirë, edhe faleminderit, miru pafshim. Miru pafshim, faleminderit shumë. Mirë se u gjeta. A jeni mirë? Mirë se u gjeta, mirë. Si jeni ju? A jeni mirë? Mirë. Ja, tani... Me fitore... 4 vota kom shpit, 4 në tujet. 4 vota, po tani gjithë problemi ynë është që duhet kapim çdo shqiptar. Sepse programin e kemi për çdo shqiptar. Ky është program për çdo pensionist, për çdo biznes të vogël, për çdo të ri, për çdo shqiptar. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë edhe ju uroj shumë të mira. Miru pafshim. Miru pafshim, faleminderit. Miru pafshim. Fanoj shumë. Si e? Fitore të thellë. Fitore. Faleminderit shumë. Ju fanoj shumë. Dhe ju siguroj se për ne biznesi i vogël, një klim miqësor për biznes e vogël është qëllim kryesor i programit tonë. Miru pafshim. Faleminderit. Përshtaj së faleminderit. Si jeni, a jeni mirë? Tu ja dorën njërë pa. Edhe ju uroj Zotit dhe faleminderit shumë. Mirë, faleminderit. Fitore, faleminderit shumë. Përshëndetje dhe përqafime. Ju falenderoj shumë për pritjen. Ku je? Si jeti? Si shkon? Ne do bëjmë shumë për biznes të vogël, po edhe ju do të bëni për programin. Miru pafshim. Faleminderit. Gjithë mirat. Miru pafshim. Faleminderit. Miru pafshim.
Sali Berisha. Pat. Dë vote, 2 herë që të shkoj. Gëzohem shumë. Bravo. Vogliamo bene. Ju falenderoj shumë. Jam shumë mirënjohës. Mbushteti. Shumë faleminderit. Fitore. Fitore, bravo. Shumë faleminderit. Përshëndetet për zemër ta. Fitore. Ju përshëndes. Dhe ju siguroj se do bëjmë gjithçka për suksesin e biznesit vogël, që është suksesi në Shqipëri, është krenari për ne. Hajde, pa tjetër. Ma bëj pak lutem, një foto? Eli, me bete mua. Aj tjetëri do i bjeri të vlis me kokë kur t'i shok këto foto. Faleminderit. Përshëndes, sa të falenderoj shumë. Gjithashtu. Fitore. Përshëndes. Si je? Mirë. Programin tonë e ke ndëgjuar, të garantoj që pik për pik do zbatohet. Dhe do bëjmë gjithçka për suksesin tuaj. Suksesi juaj është krenari për çdo shqiptar. Miru pafshim. Me kënaqësi. Shpejto. Miru pafshim. Rofshim. Si jeni? A jeni mirë? Mirë dita. Si jeni? Përshëndetje. Mirë, faleminderit. Si jeni? Si shkoni? A jeni mirë? Po mirë, ja. Ne do bëjmë gjithçka për sukses më të madh tuaj. Plumgoja. Absolutisht po. Suksesin e ndërtoni vetë. Ne çfarë bëjmë? Ne ja u lehtësojmë të gjithë ngarkesat dhe detyrimet që duhet pagurin nga i shtetit. Sepse bashkia nuk do mund vendosma kur taksa me shumë se 1% të xhiros. Ky është ligji ynë. Së dyti, energjinë do e bleni me 6 lek kilovatin nga 18 që paguani sot. E kemi patur 6 lek, shkojmë aty prapë. Sipërfaqen publike, ata që kanë sipërfaqe publike, do e marrin jo me 1.500, po me 120 lek metrin katror. Uji do përgjysmohet, të gjitha gjobat do falen dhe linja kredie dëbut për bizneset e vogël, për zgjeruar bizneset, për të patur ndërtuar një sukses më të madh. Prandaj dhe tani çfarë kërkoj nga ju? Këto fjalë. Shumë e dukshme. Këto fjalë. Faleminderit. Jo. Po. Këto fjalë tani, të gjitha t'i dërgoni tek çdo socialist që njihni ju, tek çdo të pa parti, në mënyrë që të bashkohen se ky nuk është program për parti, ky është program për qytetar. Përnder të bashkëshortit tim, cilin e kam humbur para 9 vjetësh dhe ishte shumë i bindur nga juve, kishte shumë bindur. Për respekt të atij, po bëjmë një foto. Faleminderit. Të roni e ta nderoni e ta kujtoni dhe të falenderoj shumë. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Ju falenderoj shumë, miru pafshim. Prit, që e dorën. Të përshëndes, edhe të ftoj të mbështesish programin tonë. Ju garantoj se do të jetë programi më i mirë për ju, për biznesin e vogël dhe për Shqipërinë. Faleminderit. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë. Dhe ju ftoj ta mbështesni programin tonë si program më i mirë. Pritër të takoj pak të heru. Falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë miqtë e mi, edhe fitore
fitore tani, problemi është që me këte program të shkojmë tek çdo socialist, tek çdo i pa parti. Edhe të themi, ulemi bashkë, ta mendojmë, a është ky program për të gjithë ata që duan të bëjnë biznes? Hajtë japim një shans biznesit vogël, të japim qytetarëve, të japim pensionistëve një pension më dinjitoz, jo t'i lam në këtë. Miru pafshim, faleminderit. Miru pafshim, faleminderit. Miru pafshim, miru pafshim. Jo, prit lënë të pastaj kritik tani. Doktor, ishte kënaqësi që erdhe në shtëpinë tonë. Edhe për mua shumë kënaqësi, ju falenderoj shumë. Je shumë faleminderit. E di. Shumë faleminderit, falenderoj shumë. Ju falenderoj me milioje shumë për gjitha. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Bëja një foto. Shpejt një foto pak. Pa tjetër. Shoku kryetar. Pa tjetër, ja, një sekund. Gregistat. Shumë faleminderit. Duhet të fut rënat për vodim me këti. Po, mos kemë ardhur. Ne zgjer pa vlesh, ne fut vizat tona këtu. Ky është i tmerrshëm, duhet më fut rënat. Lëse, ja, do ja presim biletën kësaj herë. A shqiptari s'ka si po, ja, e ka. A ke pas po flet me vete? A ke pa ka 2 muaj që flet me vete? Absolutisht është. Miru pafshim. E ka tërbu programi jonë ekonomik. Mirë, haje mirë. Faleminderit shumë. Shëndet. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është çmend nga programi jonë ekonomik. Faleminderit dhe miru pafshim. Miru pafshim, faleminderit. E kemi Falenderoj për shumë mirënjohje. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit për këtë aktivitet. Gëzohem shumë. Ju falenderoj shumë. Zotit paqim Edhe ju, zoti unë. Respekt inshallah gjithë jetën. Falte faleminderit shumë. Lira, jetë shëndet. Faleminderit shumë. Jetë shëndet me Shumë fitore të faleminderit. Shumë faleminderit. Mirënjohje. Kam amanetin e Timeti. Mirënjohje. Faleminderit. Doktor mrapa. Jemi mrapa që do të kemi makinë parë. Po trujt zoti inshallah. Trujt zoti inshallah. Berisha je monument Shqipëria të kam parë në ëndër atëherë. E të rritë populli rreth e përqarë, si që të ndeni. Nuk të dita 1000 do, o zotë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Mirë, si shkon? Faleminderit, mirë. Mirë se rrim. A je mirë? Si jeni? Mirë. Unë kam marrë për paraqes programin e Partisë Demokratike për biznesin e vogël. Pa tjetër. Ne do bëjmë gjithçka për suksesin tuaj dhe faleminderit. Si jeni zonjë? A jeni mirë? Mirë se rrini. Unë paraqita po paraqes programin e Partisë Demokratike për biznesin e vogël. Ne kemi disa qëllime që ju të keni hapësirë më të madhe, të fitoni më shumë, të investoni më shumë. Për këtë qëllim, ne do të ngrem tavanin pa taksa nga 140.000 euro në 130.000 euro, do të ulim 3 herë çmimin e energjisë në 6 tek siç ka qenë, do të përgjysmojmë çmimin e ujit, do falim të gjitha gjobat dhe krijojmë linja kreditit but për bizneset e vogël, e vegjël. Kjo edhe ju dhe ju falenderoj shumë dhe shpres mbështetjen tuaj. Shumë faleminderit. Shpejt, po, me gjyshin. Përshtes, faleminderit. Bravo. Gëzuar. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Kënaqësi edhe unë shumë faleminderit. Faleminderit shumë.
Faleminderit shumë. Jetë shëndet doktor. Inshallah o Zoti na, o Zot. Tërbëjoni jetë. Faleminderit shumë. Pyet Zoti inshallah o Zot. Edhe ju. Mirë, fatmirë. Mirupafshim. Mirupafshim.